Mekej Selmani është 19 vjeçari nga Shkodra, I cili ka shpallur kandidaturën për kryetar të Forumit Rinor të Partisë Demokratike në rang kombëtar. Gjatë një konference për mediat, Selmani ka treguar ambicjet dhe qëllimet e tij për të qenë një koordinator I suksesshëm për të drejtuar të rinjtë e këtij forumi në Shqipëri. Me bindin më të thellë, në aftësitë dhe dhuntitë e mia vetjake, në sintoni dhe përputhje të plot me vlerat dhe virtytet që karakterizojnë Partinë Demokratike, me besim të palëkundur që I jap nder këtij kompeticioni brenda familjes tonë të madhe politike e sociale, me moralin dhe etikën që më frymëson, kam ndërmarrë të nisëm që të jem pretendent për pozicionin dhe detyrën e koordinatorit të përgjithshëm të FRPD-s. Për një vizion të ri dhe inovator, ama gjithnjë duke vazhduar në udhën dhe rrugën, kontinuitetin dhe linjën e ushtruesit e detyrës provizore të drejtimit të FRPD-s Belind Këlliçi, I cili me punën e tij të shkëlqyer ngriti nga hendeku dhe harresat strukturat e forumit rinor të Partisë Demokratike me zgjedhjen e tij në vitin 2015. Megjithse gjithmonë I pa dëshiruar dhe kundërshtar persistent e I pa lëvizur I ish-kryetarit Gjulxhin Basha, që nga humbja e vitit 2017, sa herë dështimet dhe disfatat, pazaret dhe marrëveshjet e këtij të fundit në dëm dhe në kurriz të demokratëve, interesave politike dhe përfitimeve elektorale të Partisë Demokratike e shpirtin në humbje permanente dhe në buzë të humnerës e gërminës, partinë tonë. Filozofia e ideologjia që unë duhet për cilë është ajo e të djathës së vërtet, e të djathës së mirëfillt. Modeli im, konstaton, ai I të qenit njëri për jush, miku juaj e shërbëtori me dinjitoz, me integritet, gjithmonë I përulur e I dashur nda jush, çdo antari të forumit rinor të Partisë Demokratike. Në dispozicion e gatishmëri për ju. Mekej Selmani është 19 vjeç dhe studion për gazetari. Fjalimi të riu gjatë takimit në Shkodër me Sali Berishën mori vëmendjen e të gjithëve në rrjetet sociale, por edhe të vetë ish-kryeministrit.